Slovakia nuk e ka ndryshuar qëndrimin e saj për sa i përket njohjes së pavarësisë së Kosovës. Të paktën këtë ka lënë të kuptohet zëvendës kryeministri slovak Miroslav Lajçak në takimin që pati në Tiranë me homologun shqiptar Ditmir Bushati, pas kërkesës që ky fundit bëri për njohjen e pavarësisë së Kosovës. We are a parliamentary democracy and as you know in parliamentary systems the government is bound by the decisions of the parliament. Ne jemi një demokraci parlamentare dhe siç e dini edhe ju, qeveria varet nga vendimet që merr në parlament. Dhe qëndrimi ynë zyrtar për njohjen e pavarësisë së Kosovës varet nga rezoluta që ka marrë parlamenti. Kështu që duhet që parlamenti të ndryshojë qëndrimin e vet, por kjo nuk do të thotë që qeveria jon po riduar kryq e nuk po bën asgjë. Natyrisht qëndrimi ynë kombëtar për sa i përket pavarësisë së Kosovës nuk është armiqësor, përkundrazi, është krejt e kundërta. Më duhet madje të them se bashkëpunimi ynë me Kosovën është goxha thelbësor dhe substancial. Gjatë takimit, ministri Bushati njoftoi në nënshkrimin e memorandum bashkëpunimit mes dy ministrive, që do të shtrihet si në mbështetjen e marrë për rrugën drejt bashkimit evropian edhe në atë ekonomik. Slovakia mbetet një mbështetëse e palëkundur e proceseve të integrimit evropian të vendeve të Ballkanit perëndimor. Ne diskutuam gjithashtu edhe për raportin dy palësh ndërmjet Shqipërisë dhe Slovakisë, duke nënvizuar rëndësinë e forcimit të bashkëpunimit ekonomik dy palësh. Është një fakt që nuk mund të afshehim. Ne do të donim që të kishim prezencë të investimeve slovake në Shqipëri. Ish drejtori ekzekutiv i shërbimit të jashtëm në Bashkimin Evropian konfirmoi vizitën e kryeministrit Rama në Bratislavë dhe se Slovakia mbështet fuqimisht integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por se për të shkuar deri aty duhen plotësuar një sër reformash, të cilat nuk janë as pak të lehta sipas tij.